Ky ishte një rast ku se fundmi, si pasoj nga shëmbja dheut në lagjen Kodra Djelit, bëri që kjo vetur të përfundoj disa metra thell punishtes. Kurse ndërtimi është një nga sektorët më më zhvillim në Kosovë. Ndërtime si këto mund të shohim shpesh në për komuna, por në fakt, sa po respektohen kriteret në ndërtim? Në lidhje me këtë, për RTK-n është përgjigjur profesori i Fakultetit të Ndërtimtarisë në Universitetin e Prishtinës, Cenk Krasniqi. Dyrësht mund të themi se kriteriumet në ndërtimtari po rriten në shtetit e më shumë dhe po respektohen, si prej firmave projektuese, ashtu edhe prej firmave ekzekutive. Kemi shumë firma serioze projektuese të cilat bojnë projektit niveleve të larta, gjithashtu kompani të cilat mund të realizojnë këto punime, si dhe kompani të cilat bojnë mbikëqyrjen dhe kontrolin e materialeve. Edhe kryetari Shoqatës së Ndërtimtareve në Kosovë, Faton Hoxha, tha se ndërtuesit mundohen që të respektojnë kriteret, por sfidë mbetet numri vogël i inspektoreve. Ligjin e ndërtimit në fuqi dhe udhëzimet administrative e përcaktojnë mjaft mirë për secilin e secilit. Domethënë, secila as i punishtë nuk mund të fillohet pa një inxhinier profesionist, që ka me dhe shpunimet pa e caktuar organin bilqërës edhe për të fundi kemi inspekcionin ndërtimit, nuk është vetëm të ndërtu si në fundë, është prej projektime që buat zbatimi lejes ndërtimit, menaxheri i projektit duhet të jetë profesionist. Te inspekcioni momentalisht Prishtina sipas drejtorit të inspekcionit ka vetëm 6 inspektorë që është. Numri i vogël i inspektoreve është adresuar si sfidë edhe nga drejtoria e inspekcionit në Prishtinë dhe jo vetëm.